Europës është bërë edhe përurimi i muralit i energjisë së mirë. Në këtë ngjarje kanë marrë pjesë edhe shefi i zyrës së Bashkimit Evropian Thomas Sunjok si dhe ministri i ekonomisë Artan Rizvanolli. Sipas Sunjok, Kosova dhe i gjithë rajoni e kanë vendin në Bashkimin Evropian. Tutja e ka thënë se po e mbështesin Kosovën që të përmbush standardet e Bashkimit Evropian sa i përket energjisë së gjelbërt. Murali është i pikturuar në murin ansor të ndërtesës së Bashkimit Evropian në Prishtinë. Ndërkohë, ministri Artan Rizvanolli para medjave tha se